72 vjeçe megjithatë vijon ende të punojë. Kjo është jeta e Fadil Dinos, të cilën e shohin çdo ditë prej orëve të para të mëngjesit në aksin rrugor para bashkisë së qytetit, ku çdo ditë së bashku me bashkëshorten e tij dalin për të shitur lule. Janë të dy në pension, i cili nuk është i mjaftueshëm për të përballuar shtrejtësinë e jetës. Jemi dy pleq, pa fëmijë, pa katandi, edhe dalim qesim në breshër, në ujë, qesim lule. Unë 72 vjeç, pensionist më del, ku do vete unë të qajem? Edhe pse i sëmur me zemër, 72 vjeçari e nis punën në orën 6 të mëngjesit për ta mbyllur në orën 11, kohë gjatë së cilës mund të shes disa lule, por dhe s'mund të shes asgjë, duke u kthyer në familje pas një qendark. Vetë jam sëmur në zemra. I plagosur në 66 jam. Unë rri deri në 11:30. 6 mëngjesit deri në 11:30. Edhe a i shes, as i shes. Lulet të cilat e imba në dorë, janë të kryuara prej vetë ati. Sot e i ka mundur të shes vetëm 4 prej tyre, pra ka siguruar 2.000 lek, ndërko që të gjithë materialin, si kurse po unë dhe vetë, e ble. Po i blej me lek, moj ti, këtë gjë. Po njerë, sa shet në ditë? Po dhe i shes 10, 5, 2, ja sot 4 tufa, 2.000 lek kanë gjithë sot. Qa do bëjmë, do nxjerë atë lekte luleve, këte e blej, këte e blej, ja është dyshe kjo, të tëra i blej, karafilin, e blej karafilin, zambakun, e blej me 200 lek, 200 lek një zambak, qa dhe ku të vete të mbyten, ku të vete të mbyten, dy pleqore, dy moshatar. Përvërsisht moshës, Fadili nuk e ka problem punën, për të shitja e luleve është buka e përditshme, por jo pak erë ndeshet me ofendimet e njerëzve. Ofendime pranojmë. Ikë, thot, a i vjenë dhe një qindonë dhe tura këtu, ikë se smar lule, thot, më ikë mbushur. Ofendojmë të mos shumë. Sot 72 vjeçari së bashku me bashkëshorten e tij, jeton në shtëpi me qira. A i tregon se dikur ka pasur banes, por ajo ju shem para 2 vitesh për ndërtimin e aksit të transbalkanikes. Unë zorën jashtë, dhe ju siguruar vetëm 2 vjetë qëra, ndërsa nga shembja e banesës nuk përfituar në asnjë lek, prej 2 vjetësh vetëm e pension dhe nga shitja e luleve, sigurojnë jetesën, ndërkohë që apelojnë për një stre që ta kenë të tyren. Shtëpin na i prishën atje, na dhanë 2 milion për qëra, edhe akoma bashkia nuk na jep lek. Shtëpin na i prishën. Në i prishën e nuk po në japim një kasolle, të ashimim me gjira, ja, me ilaqe, ja, ilaqe të kam këtu, ja. 2 miliona dhe ikën ato, për 2 vjetë, ka 2 vjetë e gjusën që do japim ja ilaqe të kam këtu, me ilaqe qatë bëjë unë para. Plaka i 100.000 lek mera, jo, nuk më japim një kasolle, mëjtë më japim pa falat dhe ka pashtë, pa njërës brënda, jam i detyruar të pagoj qiramëj, jam i detyruar si në kone në verit, edhe në kone në verit, rje në shpi, pagoj e qira. Edhe unë me të dhe një qira, normale, për dy pleq, 50.000, 60.000. Fadil Dinos të bashku me bashkëshorten, janë të vetëm, ata nuk kanë asë kënd që t'indimoj, përveç se njëri tjetrit, ndërkohë që apelojnë për ndihmë nga institucionet e qytetit, tek të cilat, pavarësisht se të ardhurat ju mungojnë, derdhin taksat.